Dashuri. Dashuria. Dashuria veni këtë po si. E çka të mbajti çka të mbajti kryesisht në Paris? Dashuria për personin, për modën apo për qytetin? Jo, jo, mas pari, jo, mas pari a kon profesioni. Pse jam kon i përgatitur në gjithmonë se shka u bajke në Paris deri dikun, po kur jam kur Kur m'ardh atje, ka kalu imaginacionin tem, se a mundet me ekzistu, që është luksuz i madh. Edhe e ajo ma s'shumti mu më ka tërheq. E masanej jam nalë krejt, nëse 6 muj, se nuk e kum pas babën gjallë, edhe 6 muj me i tregue nanës teme që une nuk po vi. Edhe i thëshëm, s'di shumë shka mi tha. Edhe i thash, unë nanë nuk vi, se tha pse a ke pas keq këtu? Thash jo, e kom zgjedh venin, se ku më pëlqen me rrnu.